Se o urinador, aí o cacete, aí o áudio. O pessoal achou que interessa-me mal e publico de sorte. A maneira. Por estar cultuar, doutor. A maneira se. Se ka rënëdor, si është bërë, një gjë është e sigurt. Zakonisht këto raste thuhet që gjitha ngjarjet edhe personazhet janë reale. Nuk është kjo e rëndësishme. Në interes tuaj mund t'ju them edhe gjën tjetër që Partia Demokratike të paku që prej 2015, po paktën themi në këto 5 vite, e ka ndjekur në mënyrë intensive dhe persistente historinë. Jo, e di pse ju pyetat si rënëdor, sepse e denoncimeve. Ka disa... Po bën rreth 10 orë, pse nuk ndodh kështu? Po bën rreth 10 orë që ju e keni nxjerr këtë, që ju thoni doon që është, por ka 6 ditë, është dëshmi. E 10 orë që ka ndodhur kjo. Këtë për këtë çuditërisht nuk ndodh asgjë nga prokuroria e përgjithshme ose prokuroria e Tiranës e krimeve të rënda në selinë e Partisë Demokratike që të kërkoi regjistrimin? Ende jo. Ende jo. Ju vetëm regjistrimin, tashmë do të themi gjë tjetër. Tashmë regjistrimi është bërë publik, mund ta marrin edhe në çfarëdo lloj, ndoshta edhe në faqen tuaj të televizionit tuaj apo kudo tjetër, jo, e kanë aksesueshëm, e kanë aksesueshëm ky përgjim. Ç'a periudhë daton? Është i ditëve të fundit, është bër para një viti, është bër para 6 muajve. E kuptoj interesin tuaj dhe publikut tuaj. Pra, edhe një herë, nuk është historia, domethënë se kur daton si që është tek. Daton në një periudhë ku qeverisë Fatmir Xhafa, daton në një periudhë kur ky vend nën qeverisjen e Fatmir Xhafës dhe Edi Ramës është mbytur nga trafiku i lëndëve narkotike të forta, daton në një periudhë ku çdo kush, madje edhe një trafikant droge, merr guximin që të gjejë garanci për të bërë përsëri veprimtarinë e vet kriminale. Dhe ku e gjen garancinë? E gjen tek vllai i ministrit të brendshëm. Si mendoni ju? Dhe si mendon publiku? Kur ka ndodhur kjo? Çfarë garanci e keni donë që nuk është një fake news? Dhe doon përtej numrin, se numrin mundet doon ta gjej kushdo dhe e nxjerr. Po ai që flet është Agron Xhafa. Prandaj u thash që si e keni vërtetuar, si e keni verifikuar. Prandaj u thash që për të qenë objektiv, as pak emocional, madje edhe për të hequr çfarë do lloj shtyse apo ngasje që, okay, lufta dhe politika dhe i ka këto, në kuptimin që shtyhet diçka më tepër në interpretime paksa fantazioze, mënyra e vetme e paqë edhe racionale, është për të i analizuar faktet janë fakte tani, në një trajektore historike. Dhe daton, po nisë po marrë një datë paktën, po daton nga momenti i dhënës së një vendimi nga gjykata e kasacionit italisë, që unë e kam këtu, tashmë dihet, do flasim vendimi, pra, po pra, do kemi gjithkohë. Do flasim për këtë të sotme dhe pastaj se kjo është më aktuale. Po, dhe pastaj do flasim që të shkojmë te aktualja, do të shkojmë një tek e shkura për ta kuptuar. Do flasim dhe për atë dhe për atë që ju pretendoni se zoti Xhafa në mënyrë të njëanshme. Pra, shumë shkurt do ta pres. Shumë shkurt do ta prek për të arritur tek ajo që ju thoni si bindeni ju që është e vërtetë apo jo. Atë ka një vendim të 25 shtatorit 2012 të gjykatës së kasacionit italiane, e cila në përfundim të një procesi i cili ka zgjatur në kohë, ka filluar në Sungaboj nga viti 2001 e ka mbaruar në 2012, i cili kishte për si synim të tij një hetim të një grupi kriminal nga ata të cilët unë s'kisha parë ndonjëherë, shtrirjet e tentakulat e cilit shkonin madje në dy kontinente. Në Amerikë Veriore, në Kanada, në Amerikë Jugore, në Europë, në Zvicër, në Poloni, edhe në Shqipëri. E duke që në Shqipëri kishte madje edhe bazën e tij të fortë. Hetimi i cili përfundoi në analizë fundit, pati edhe tre shkallë gjykimi, në 2006 apo 2007 në shkallë të parë, në 2010 në gjykatën e apelit, ku në shkallë të parë personi në fjalë Agron Xhafa është dënuar me 12 vjet e 4 muaj, apeli e ka ulur në 7 vite e 2 muaj, është bërë rekursi, kështu quhet në gjuhën teknike, ankimi në gjykatën e kasacionit, e cili është niveli i tretë dhe sipas ligjit italian aty merr dhe formë të prerë dhe bëhet i ekzekutueshëm një vendim penal, e cila ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës së apelit. Përfundimisht, në atë datë konsiderohet shtetasi shqiptar Agron Xhafaj i dënuar për trafik ndërkombëtar në rang e grupit të strukturuar kriminal me 7 vjet e 2 muaj. Pas këtij momenti, procedura italiane kanë qenë ato të cilat kanë bërë kërkimin e tyre kombëtar dhe kohë më vonë sipas edhe detyrimeve të konventës, dhe sipas detyrimeve të konventës europiane për ekstradimin apo dhe konventave të tjera të marrëdhënieve juridiksionale me jashtë, çdo
ta them këtë vetëm teknikisht për ta kuptuar, çdo vepër penale e cila ka një dënim në minimumin e vet 4 muaj e sipër është e detyrueshme nga autoritetet lizbatuese të çdo vendi, i cili është edhe pjesë e Interpolit, të kërkojë të dënuarin, të gjykuarin për ta çuar atë të vuajë dënimin. Dhe ka ndodhur që të paktën nga ai moment të 2013 afërsisht e këndej, ky vendim të mos jetë ekzekutuar edhe sot që flasim. Ai dënuari, shtetasi shqiptar Agron Xhafaj, nuk bën një ditë burg për 7 vite e 2 muaj që i ka sot mbi qafën e vet. Vendimin e një autoriteti gjyqësor të huaj, të formës prerë, përfundimtar, të ekzekutueshëm, do duhet ta ekzekutonte. Kjo që morali ka marrë fund, kuptoj. Është një ekstrakt, është vetëm një ekstrakt apo është tërësia? Do unë ajo regjistrimi që është bërë është integral. Tani, kjo që keni nxjerr. Je duke më kërkuar, ma bëj pyetje drejt për drejt, nëse ka materiale tjera apo jo? Po, nëse ka vazhdim apo jo. Po ju kuptoni që vetëm në 6 ditë dolën kaq materiale. E në ditët që vijim ju besoni që nuk do të ketë tjera. Ka dhe materiale të tjera. Sa po ta thash? Bashkëpunëtori X. Pse nuk e bëni publik kush është? Atëherë. Nuk është garë edhe njëherë besueshmërie midis asaj që ne themi edhe asaj çfarë thot majoranca, në kuptimin që po zihemi ne. Po. Ta kuadratosh dhe ta fokusosh këtë, i bën shërbimin më të keq publikut, dhe sigurisht i bën shërbimin më të madh krimit i cili sot është në qeveri.